Ronela Hajati nuk ka qenë as pak aktive gjatë 2020-s dhe shpesh ka thënë se nuk ka dashur që projektet e saj muzikore të publikonte në një vit aq të vështirë sa ai që lan pas. Megjithatë, kjo nuk do të thotë se Ronela nuk ka qenë e frymzuar për të prodhuar diçka të re dhe shumë shpejt ajo do të vijë me një projekt që të gjithë kemi kohë që e presim. Këngëtare ka paralajmëruar se në muajin mars do të rikthehet fuqishëm dhe nuk ka ndërmend të ndalet deri në fund të vitit. Para disa javësh, ajo zbuloi se shumë shpejt do të sjellë një projekt të ri muzikor i cili do të mbajë titullin Rron. Nuk dihet se çfarë do të ketë në fokus të këtij projekti, por në postimin e fundit, Ronela na e ka dhënë një ide. Ajo ka rafyer se viti i shkuar ka qenë një nga më të këqijt për të dhe se ka qenë shumë të pak të momentet kur është ndjerë vërtet e lumtur. Megjithatë, ajo thot se muzika ka qenë e vetme që ja ka larguar mendjen nga gjithë problemet dhe që i ka dhënë forcë për të përballuar çdo gjë. E di që bën një kohë gjatë që nuk jam aktive në muzikë apo intervista apo rrjete sociale. Në fund të ditës, publiku do muzikë për të hequr mendjen nga problemet dhe harrojnë që gjithkush nga ne ka shqetësime. Edhe pjesa më e vështirë është kur gjërat duhet i mbash për vete. 2020-a ka qenë një nga vitet më të këqija për mua në çdo aspekt. Shumë të pak të kanë qenë momentet kur kam qeshur. Shumë të losur momentet që duhet të sillesh sikur çdo gjë është okay. E vetme gjë shpërqendruese është muzika. Sepse muzika na e bën çdo ndarje sëmundje, vdekje, lot, mërzi, agoni më pak dur, agoni pak më të përballueshme. Duheni veten, bëhuni të mirë. Ka shkruar Ronela Hajati.